Lëkundjet e tërmetit kanë vijuar gjatë natës dhe orëve të para të mëngjesit të sotëm. Prej orës 23 të mbrëmjes së të dielës, tre tërmete kanë goditur sërish Verilindjen dhe epiqendra e tyre ka qenë pranë Bulqizës. Ndërkohë që në orën 7 të mëngjesit të së hënës, një tërmet prej 2.2 ballësht është regjistruar në Kukës. Që prej lëkundjeve të forta të së shtunës në Bulqiz, janë regjistruar 10 tërmeta të tjera të vegjel. Por specialistët e Institutit të Sismologjisë thonë se ky është një fenomen normal dhe nuk ka vend për panik.